Hello, friends. Welcome back and happy Tuesday. Today it's February 17. We started another video in February. Kështu pa më për po vazhdojmë. Ue, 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 ja ku jemi edhe another video today. Here Independence Day, Flag Day, edhe kështu që dita e flamurit, e pavarësisë, edhe i kemi dhez dritat, kështu që akoma jemi me Valentine's Day, asgjë nuk kemi larguar, por jemi vesh me të kaltërta, për shkak se kaltër dhe sarit, e verdh, kështu të shohim. Do t'ju tregoj edhe diçka tjetër, ndoshta do të punojmë sot për qitu mi largu disa, një tri copa i kom marrën, ndoshta qështu, qështu dhe qështu, pastaj edhe një dy copa, këqyrim apo më del një ekstra për me bo, edhe të shohim. Më fillojmë dal nga dal spring, Easter season. Kështu që, ua, flamuri. Dhe ja ku jemi këtu në salon. Ue, shika, shika, programi i festës. Okej. Ne kemi vendosur edhe qëto qështu, vendos qëto qështu të ma poshtë, edhe okej, po fillojmë. Shiko, unë yesterday e kom marrë në plastikën për Valentine's Day edhe e kom hek një herë qëto, do me thonë e kom la, e kom shpërla dhe du me vendos këtu mbrena për funi. Pastaj i kom marrë letrat të cilën po du me bo këtë qështu dikun mi vendosën, qështu, pse, edhe të shohim se apo më del me një apo qëto nuk do kisha vendu gjelbërt, edhe kom bo green i qel, edhe kom marrën pembe, edhe inside është edhe tjetra yellow, është? Do isha ndoshta qëto gjelbërt, yellow, gjelbërt yellow, edhe qëto qështut, qëto, për me m'dal me dy copa, fantastike, dy copa po më dilkan, ndoshta edhe mas poshtë qëto, super. Edhe ndoshta me marrë edhe një, nuk po quaj që si kolori, ma qel, apo edhe ma mbyllt, ma mbyllt një kolor i kësajna, qëtu edhe qëtu pastaj me ja vazhdu, qëtu ose qëtu, e shohim, qështu që i kam tri, nuk po gutemi njëherë, edhe pastaj dal nga dal i bojmë. Edhe qëtu kom marrën new flower, shiko, që si edhe një another color qështu, me marrë me letër aty, edhe pastaj mi bashku. Të shohim. Qështut, edhe qëto, qështut, shiko sa bukur që kjo qështut po duket. Shumë bukur, një good idea për next year for Valentine's Day. Shiko se sa bukur po rinë qështut. Shumë bukur mirë po rinë qështut. Fantastike. Ndoshta me rrujt qëto me vendos aty për funi e me këqyr. Kështu që dal nga dal fillojmë edhe mi hek gjërat. Today duhet me largu qëto edhe maybe qëto edhe qëto edhe mi vendos pakës në këtë pjesën kutin këtu. Ja, ku e kemi? 18 vjet, bukur e kam bo. Fantastike. It's so cold, it's raining, it's a snow. Shumë katastrof. Ja, shiko. Era po fryn, it's snow, raining. Ma, shiko, është koha e keqe jashtë, katastrofike. Mama mia. Sa më pëlqen që kjo që të, që po. Oh. Apo edhe kjo këtë, shiko. Kështu të. Mama mia. Sollën çlirimin përfundimtar dhe lirinë që kurrë s'e kemi pas të plotë. It's a snow, it's a snow today. Mo, mo, yesterday sun is today it's snow, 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 snow. No. Ai, ja ku jemi tani këtu dhe krejt kohën është programi për festiv. Edhe që kjo gruja po punon me qëto lule, qëto shiko se sa inter sa bukur, po marron logo, unë jam vetëm këtu njerë për momentin tani mbrëmje, e lava qëto dhe e kryva i heka ato gjana, por mora diçka tjetër sonte për fest edhe qëto chipsa qështu, mora smoki, mora disa pije, ujë tharpt edhe mora disa lëngje të mira kështu të cilat janë edhe me qështu ujë tharpt edhe s'po di a me punu pakës apo jo për spring dhe parzit më është prishur kjo drita këtu edhe shiko tash çfarë kollore kam. Ma, ti këqyrim. Veç të këqyrim të mbyllim këtu. Wow, tani ja se e kemi këtu. Kështu me këtë kollor, duna me ble qëto, me ble edhe me rruj qëtu poshtë. Qështut edhe tani më vetëm mbrëmja ka ra, edhe s'po di a me punu pak me qëto. I kom largu këtu zemrat prej atyhit, do mi vendos qëtu, s'po di a me vendos qëtu, tashti a me punu pakës, po do me vendos qëtu pembe, s'po di a me vendos e gjelbërt, e nesër tomorrow me ble një të pembe mshil, pembe qel, të verdh, edhe të gjelbërt, të kaltër të gjelbërt. S'po di akoma se mi ja bo, po i kam tri. Nuk e di pse se mora edhe një, po ishin 1 euro për atë arsye edhe kështut. Të shohim, jemi vetëm, po i mbyllim dritat edhe po pushojmë pak. Oh, se mora një qiri për qëtë. Mu është hargjitur qiri edhe, shiko, kjo po sillet vet këtu. Qështu? Të shohim si do t'ja bëj. Sonte i kam dhez dritat edhe duna mi largu që ato edhe me fillu me vendosën për spring, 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 St. Patrick's, edhe kështu të më radhë, me punu edhe pak për St. Patrick's, të shohim si do t'ja bëjmë. Shiko ku i kam gjetë qëtu. Letra të dyja për St. Patrick's Day dhe po du me bu ato, bile sa mi bu, ndoshta një, dy, tri, katër ose pesë më dalin prej qëtaj qështët, edhe qësaj qështët dyqysh me më dalë dy copa, ndoshta me mujt me bo edhe një ma të ma qelë edhe me bo një garland për St. Patrick's. Nuk po di a bën edhe me qëto të bëj kaftat. A unë me bo edhe me të bëj kaft. Edhe, mo, edhe me qëto. Ose me këtë tjetrën, me qelë. Po, me tri copa. S'po di a bën kështut edhe me kështut. Për St. Patrick's. Pakës me dekoru, me të gjelbërt, të shohim me këto tria. Ja ku e lava edhe këta, e ndreqa e bona gati për me vendosën këtu, edhe këta vendosa qëtu edhe kështut ku i kam këtu. Dhe ja ku i përfundova qëtu dyja, vetëm i bona me të bardha, e pastaj tu muroj boj me të gjelbërta, nuk po dija me bu një të madhe, një të vogël, një të madhe, një të vogël, për mi bu ngjyra të ndryshme, s'po di. Duna me këqyr edhe tjetrën nëse kam aty, për me i bu që të dyja, kështu që ja ku jam. Po i largoj tani flamurat edhe po i vendosi lart, për shkak se është ora 2 e natës edhe ka përfundu festa. Uf. Dhe po i largoj, po i vendosi te veni vet këtu për të qëndruar deri kur mundemi mi vendosën prap. Kështut dhe kështut. Atëherë pra është ora 2 e natës edhe vetëm i largova flamura. Tomorrow do t'i largoj edhe këtu diçka edhe do të fillojmë me largimin dal nga dal të Valentine's Day. Më ka mbetur edhe që kjo që të edhe disa gjana të tjera. I pruna lulet përsëri këtu, të cilat ne të rinë edhe sot dhe këtu e tomorrow, qëtu, qëtu, e tomorrow, pastaj do të fillojmë i largu dal nga dal disa dekoracione të Valentine's Day, edhe qëtu, edhe do të fillojmë të bëhemi gati për St. Patrick's Day edhe Spring Day. Kështu që është ora 2 e 22, 3 2 minuta, po ikim po flej. Kjo pra është edhe tëra, sa i përket edhe kësaj video që kemi përgatit për sot. Gjithë ju që pëlqen video mia bëni like, bëni subscribe për pa të gjitha video mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video.